Ndonë se Lidhja Demokratike e Kosovës ka shënuar rritje në nivel vendi në zgjedhjet lokale të 22 tetorit, LDK-ja në shtime ka pësuar rënje në krahasim me zgjedhjet lokale të vitit 2013. Në zgjedhjet e së dielës, LDK-u rëndi si forca e tretë në shtime me 19.07% të votave, pas kandidatit të PDK-s Naemi Smali që fitoi 38.65% dhe kandidatit të pavarur Fatme Rashiti me 26.95%. Për kundër rënjes së LDK-s, kryetari i kësaj partie, Selim Shaboni, tha se elektorati është stabil dhe e ka mbështet LDK-n. Po, kjo është e vërtet. Atë shka folëm ne, është e realiteti që është reflektu edhe numër të votave. Po, me gjithat, elektorati jonë është stabil. Është një elektorat që është i qëndrushëm dhe është ai elektorat që çdo herë ka përkrah edhe ka mbështet vijën politike të LDK-s. Qëllimi jonë ka qenë realizimi programit tonë, një program shumë përmbajtësor që synim primar ka pas interesin qytetar, asë një interes tjetër. Kreu i LDK-s që një herit ishte edhe kandidat për kreu në komunës së shtimes në zgjedhjet e 22 tetorit, Selim Shaboni, pati akuza indirekte ndaj PDK-s për si që tha manipulime dhe keq përdorime të procesit zgjedhor para ditës së zgjedhjeve. Unë nuk muj me i menaxhinu në një periudhë kur ekzistojnë plasaritje, ekzistojnë pakënaqësi qytetare, të rritet njërë maramend se numri votave të oponentëve politik, kjo nuk e di ku ka ndodhë kjo. E po ndodhë në qytetin tonë me shumë probleme, me shumë pakënaqësi, me shumë revolta, që jenë manifestu, jenë shprej, në biseda, në prezentime tonë. Ja adresojnë e PDK-s, apo edhe partive tjera? Po, adresa ka qenë e sakt, edhe aludimi ka qenë i sakt pa përmende. Mirë po, aja që ka është po në teren, edhe aja që ka është vrejt të mosa edhe të njerës, në lenë për shtypje që ka posë dozë të frikës, presionit, edhe mënyrave tjera abuzive. Nuk i preashtojmë ato mundësi që ka pas edhe kesh përdorime dukshme në damtimin e procesit para fillimit të ditës zgjedhjeve. Shaboni tha se LDK-ja nuk ka vija të kuqe me asnjërin prej kandidatëve që garojnë në balotazh, ndërsa pranoi që ka marrë oferta indirekte për koalicionin e mundshëm para zgjedhor nga të dy kandidatët Ismaili dhe Rashiti. Mund të them se jo drejt për drejt, kontakte nuk kem pas, mirë po mirë alternative për mes bisedave, njerëzve, misarve, po është ka oferta që të vjen deri të një mbështetje njerëz prej palëve që janë në balotazh. Ne si subjekt nuk kemë vijat kuqe për asë këmë, mirë po ne do të shqyqojmë gjitha variantat edhe aja që është interes i subjektit edhe interes i qytetarit, komunës, shtimes, do tjetë primore në raport me interesat personale. Si pas Shabonit, në bazë të votave preliminare të numruara deri më tani, LDK-ja në kuvendin komunal të shtimes do të përfaqësohet me 4 këshilltarë. Presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, ka pritur sot në takim zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit për gjegjes për qështjet evropiane dhe euroazi Hojt Brian Ye. Thaçi dhe zëvendës ndihmës sekretari Ye kanë biseduar për marrëdhëniet bilaterale, rolin e SBA-s në rajon, perspektivën euroatlantike të Kosovës, dialogun me Serbinë dhe qështjet të tjera me interes të përbashkët. Me këtë rast, presidenti Thaçi ka thënë se vazhdimi mbështetjes së SBA-s për Kosovën dhe rajonin mbetet qers për paqe e stabilitet të qëndrueshëm. Jemi mirënjohës për përkrahjen e vazhdueshme të SBA-s në të gjitha sektorit e jetës në Kosovë, ka shtuar presidenti, shkruan Telegrafi. Presidenti ka njoftuar zëvendës ndihmës sekretarin Ye për sukseset më të fundit të Kosovës, zgjedhjet komunale dhe betimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve nga komuniteti jo shumic. Zgjedhjet komunale janë një dëshmi tjetër e pjekurisë politike të Kosovës, ndërsa dekretimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve është një hap i madh drejt forcimit të sistemit të drejtësisë dhe konsolidimit të integritetit shtetëror të Kosovës.
Kosovës, u shpreh Thaçi. Duke folur për prioritetet e Kosovës, Thaçi u shpreh se përmbyllja e procesit të liberalizimit të vizave, përmbyllja e dialogut me Serbinë dhe transformimi i FSK-s mbesin prioritete konkrete, pa lënë anash prioritetet e përhershme që janë ekonomia dhe forcimi sundimit të ligjit. Nga ana tjetër, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit përgjegjës për çështjet evropiane dhe euroazi, Hoyt Brajani, ka thënë se SBA-ja do të vazhdojë mbështetjen e gjithëmbarshme për Kosovën. Perspektiva evropiane për Kosovën, si dhe për të rajonin, janë prioritetet e SBA-s, u shpreh ai. Në këtë takim është biseduar edhe për luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit, ku vlerësua se Kosova është lider në rajon në luftimin e terrorizmit. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka deklaruar se qeveria e Kosovës së shpejti do të sjellë një plan për çështjen e dialogut me Serbinë, marrëveshjet dhe të gjitha çështjet me rëndësi. Sipas tij, që nga ardhja në qeveri, kanë bërë kujdes të madh rreth dialogut dhe marrëveshjeve të arritura dhe me një afat të caktuar do të raportojnë në kuvend. Gjithashtu e kemi paraqitur që të propozojmë një plan për pozicionin e Kosovës në të gjitha këto tema, pra jo të jenë pronë e presidentit dhe qeverisë, por ta sjellim në kuvend, tha Haradinaj në seancën e kuvendit të Kosovës. Ministri i Financave Bedri Hamza, duke prezantuar projekt ligjin për buxhetin e Kosovës, ka thënë se riorientimi i mjeteve synon financim adekuat i projekteve dhe implementimin e politikave shtetërore që synojnë zhvillim të qëndrueshëm të vendit. Hamza në seancën e kuvendit ka thënë se duke u bazuar në një proces real të rishikimit, kemi rikomoduar vlerën e shpenzimeve në 1 miliard 810 milion eurove nga vlera origjinale në 2 miliard euro, ndërsa të hyrat buxhetore parashikohen 1 miliard 720 5 milion euro. Sipas tij, rishikimi ka mundësuar që deficiti buxhetor të ulet nga 300 milion euro në 190 milion euro. Ai shtoi se bilanci bankar me këtë rishikim parashihet të jetë adekuat apo rreth 4% të bruto produktit vendor, raporton Kosova Press. Homsa tha se rishikimi parashikon pensionet për kategoritë e luftës, pagesa me kohë për autostradën Arber Gjaferi, sigurimin e fondeve për organizimin e zgjedhjeve lokale rreth 2 milion euro, mbulesë financiare për RTK-n, mbështetje financiare për Këshillin Prokurorial, si dhe një numër të madh për rialokime të nevojshme. Krejt ky buxhet sipas tij është në koordinim me Fondin Monetar Ndërkombëtar. 48 aksidenti trafiku janë shkaktuar në 24 orët e fundit në Kosovë. 13 nga këto aksidente ishin me të lënduar, kurse 35 të tjerë pa të lënduar. Ndërsa për gjatë këtyre orëve, policia e Kosovës ka shqiptuar 775 tiketa trafiku.